Partia Socialiste ka fituar Bashkinë e Rogozhinës në votimet e zhvilluara të dielën duke thelluar rezultatin krahasuar me zgjedhjet e 14 majit. Pas numërimit të kutive të 54 qendrave të votimit, kandidati i Partisë Socialiste Edison Mermolla ka fituar me mbi 1700 vota diferencë nga vetëm 21 vota në zgjedhjet e 14 majit. Rezultatin Mermolla ja dedikoi reflektimit të bërë përgjatë këtyre 2 muajve. Jam mirënjohës gjithë popullit Rogozhinës që më mbështeti masivisht këtë radhë majtë dhe po djatë. Jam mirënjohës sepse gjatë këtyre 2 muajve kemi pasur një mbështetje masive. Që ndajt 14 maj nuk e kishim, por gjatë saj kohë kishim mundësi që të rikuperonim dhe të kërkonim ndjes në ato gabimin që bërë. Ka qenë 2 muaj punë intensive, shpi, deri me të gjithë banorët e qytetit të Rogozhinës dhe jo vetëm dhe të gjithë njësit administrative. Duke kërkuar dorën e bashkëpunimit për t'ja kthyer në punë, si në bujësi edhe në turizëm që pretendojmë që ta kthejmë Rogozhinën gjatë këtyre 4 viteve. Zotimi më i madh është kthimi i qytetit të Rogozhinës një qytet elitar në turizëm edhe të ngrejmë lart bujësinë në nivelet larta në bashkinë tonë. Këto janë dy sfidat më kryesore. Ndryshe nga vendoret e 14 majit ku të burgosurit vulosën rezultatin, në votimet e së dielës ata nuk e patën këtë të drejtë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk arriti të përfshinte në votime banorët e burgut, pasi afatet nuk premtuan, ndërsa pjesëmarrja ishte më e lartë krahasuar me votimet e mëparshme. Edison Mermolla do të drejtojë Bashkinë e Rogozhinës për 4 vitet e ardhshme dhe fitoria e tij u prit me entuziazëm jashtë KZZ-s pas përfundimit të procesit të numërimit. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Erjon Veliaj, ka përshëndetur fitoren e thellë të Edison Mermollës në Rogozhinë. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Veliaj ka falendëruar të gjithë qytetarët, teksa thekson se demokratët janë vëllezërit tan dhe kush shkëputet nga Saliu e Salind ka kryer një vepër patriotike sot, duke votuar majtas.